Медитим и същунас. Прийти ата на прехарине ти. Jesuim, mallëngjimi i plakut Simeon e mbush sonte shpirtin tim të varfër. Ta ti Simeoni, që i bardh, i përkullur, nuk dëshiron të të rëzohej në duart e ligat të vdekjes, për para si të dënjësohej të të shihte me sytë ti dhe të të shtrëngonte në prehërin e plakur të ti. I drejt dhe shpresëtar, priste lutjen e Izraelit që kishin paralajmëruar profetët. Të priste ty, ngushëllimtarin e madh, të priste me durim, me ëmbëlsim mallëngjimin. Sepse, në mënyrë hyjnore, ati që zbuluar nga fryma e shenjtë, se nuk të vdiste para se të kishte parë Krishtin e Zotit. Më duket se mund të kap dallgëzimit e mallëngjimit që u përhapën nga zemra e ti, kur vështrimi verbues rambi lëndimin shpirtëror tëndin dhe në personin tënd të vogël. Gjithçka brenda dhe jashtë ti u tronditën. Syt filluan të vrapojnë, buzët lëvizën me ritëm të frikshëm. Duart u shtrinë drejt vendit të nënës së të rëshinjtë që të mbante në gjë. Ishte ai moment që pësonte dhe duronte. Qielli i dha dhe e mbushi me një gëzim të shndritshëm dhe të pashpjegueshëm. Edhe kur për pak, me ndjenjë respekti dhe adhurimi, të priti në prehërin e plakur, ngriti duart dhe la të dalin nga brenda ti fjala e kënaqësisë dhe lumturisë. Tani përlëshoje shërbëtorin tënd të vdesë në paqe, sipas fjalës sate, sepse sytë e mi e panë shpëtimin tënd që ti përgatite për para gjithë popujve. Tani mund të iki, Perëndia im, jam gati të më përlëshosh nga kjo jetë oksore. Sytë e mi e panë shpëtimtarin që e dërgove të shpëtoj brezin njerëzor dhe të çliroj nga pesha dhe ligësia e mëkatit. Orët që kaloi, Zoti im, më kanë futur në një klim pritjeje. Mbrëmësorja e së shtunës është bërë. Errësira filloi të bjerë. Dita i lëvendi natës, që t'i japi dhe ajo si pas radhës e saj, të mëngjesi i mbushur plot shpresë. Të mëngjesi që do t'a tërënditin himnet e mëngjesores dhe do t'a ngrohin lutjet e meshës. Mbrëmësorja, mëngjesorja, mesha nuk janë thjesht tre shërbesa. Janë ecuria e shpirtëve tona që kalon nga të njëjtat stacione në të cilat kaloi edhe plaku Simeon edhe gjithë populli i tij. Nga zeli dhe pritja në takimin me ty dhe që aty në përqafimin e fort në bashkimin e plot. Dhe në të vërtet, psalmet mbërmësor dhe mëngjesor në kishën ton vijojnë si një prelud, si diçka që na thot neve të mallëngjuarve se po vjen. Edhe ne fillojmë të presim dhe të zgjuar shpejtësisht i psalim himne ardhjes tënde. Derisa vjen ora e meshës, ora e prezencës tënde të ëmbël, shpirtet tona atëherë lartësohen.
jetojmë sakrificën tënde, të shohim të gozhdohesh në kryq, përqafojmë këmbët e tua të gjakosura, prekim brinjën tënde të shpuar, pranojmë brenda nesh trupin tënd të çmuar dhe gjakun tënd të dhënës. O Zot, në atë kohë vjen të banosh brenda nesh, të marrim jo në prerin ton, siç të mori plaku Simeon, por të marrim brenda në qenjen ton, të shtrëngojmë në gjirin e zemrës son, bëhesh një bashkë me ne, dhe bëhemi një bashkë me ty. Dhe ikim nga tempulli me shpërthimin e gëzimit dhe me triumfin në buzë. Pa më dritën e vërtet, morëm frymën qiellore. Nga pritja kalojmë në takimin dhe që andej në zotërim. Të mallëngjejmë, të shikojmë, të dëgjojmë, të marrim brenda nesh. Kjo është ecuria që bëjmë të shtunën dhe të dielën. Të lumtura ato momentet e jetësime. Zoti im, sonte që e mendoj atë të faleminderit dhe të ta them me sinqeritet, të mallëngjej.